Rahim wa bihi nasta'in. Sot gjumaja e dytë ku në Kosovë edhe në shumicën e vendeve islame me keqardhje të madhe nuk falet. E rëndë dhe e vështirë për çdo besimtar, për çdo musliman, mirë po në mes të kësaj fatkeqësie gjendet një shkendije e cila neve na jep optimizëm se sa më shumë që insistojmë në rrugtimin tonë drejt daljes dhe kapërcimit të kësaj situate, ajo shkendi sa rritet edhe shtohet dhe shihen rrezet e daljes nga kjo situatë në të cilën gjendet bota mbar. I lutem Allahut, atij qof shumë fal, që nga kjo situatë na bën zgjidhje në formën dhe mënyrën më të mirë të mundshme. Sikur të isha sot në xhumë, apo thënë më mirë sikur të ishte e xhumaja valide të falej, vërtet porosit e asoj hutbeje do të ishin këto. Allahu te baraka u taala e shpalli islamin fe për botën mbar dhe nuk kanë zgjidhje njerëzit përveç se të trokasin në dyert e të madhrueshmit Allah, i cili është i vetëm dhe i veçantë. Përveç se është një Zoti dhe tjetër nuk ka dhe ne besojmë Allahun, atij qof shumë fal, në durt e tij janë sukseset dhe këndon Zoti e udhëzon dhe këndon e lën në humbje. Mirë po dhe këndon e sprovon dhe kujna don ja lehtëson. Nuk ka njeri në fytyrën e tokës i cili kërkon ndihmën e Allahut dhe i përgjerohet madhërisë së tij dhe interesohet për të vërtetën dhe e kërkon të vërtetën dhe aktivizon mendjen e tij të ndritun dhe e shfrytëzon pastërtinë e shpirtit të tij, patjetër se do ta gjej të vërtetën dhe rrugën e të vërtetë, sepse Allahu te baraka u taala kërkon për neve mobilizim. Sot në këtë kohë kur të gjithë jemi të prekun, jemi të mërzitun, jemi shqetësum, besa jemi të izolum, ne duhet marrim mësim. Mësimi më i madh i cili neve na e shton aktivitetin ton, edhe na e nxez zemrën ton, edhe na jep një vizion për të pa për te kësaj se çka i ka ndodhur njeriu apo njerëzimit në përgjithësi, është tauhidi, besimi i pastër në Allahun dhul xhelal. Njerëz, ju lutem, ju kërkoj rigje për hir të Allahut, të gjithëve, pleq, tri, gra, e fëmijë, që t'i përgjerohemi madhërisë Allahut. Kjo situatë nuk ka përcehet pa Allahun. Kjo fatkeqësi, kjo pandemi COVID-19 nuk ka mundësi të kalohet pa ndihmën e Allahut, pa të përkushtuarit tonë dhe kthimin në Allahun. Mos të marrëm hajgare këtë punë. Kjo është sprovë e Allahut. Allahu i ka sprovu njerëzit qysh ka dasht, edhe njerëzimin i ka sprovu edhe gjatë historisë së kaluar. Do ta sprovoj edhe të ardhmen. Mirë po edhe ata, edhe ne sot, po edhe ata që cilët do të vinë pas nesh, nëse binë në këto sprova në cilët sot jemi, nuk kanë mujtë dhe nuk do të munden t'i ka përcejnë pa Allahun. Prandaj ju lutem, enibu ila rabbikum wa aslimu lehu, kthejuni Zotit juj edhe dorëzojani çështjen atij. Nëse ai don për t'ju ndihmu, nuk ka kush që kam ju pengu, por bota mbar mu çun kam, edhe këtë virus me luftu, nuk luftohet pa ndihmën e Allahut. Këto thirrje dhe këto fjali nuk e nënvlerësojnë ndihmën e mjekëve, asistencën e tyre, të cilët janë në vijën e parë të frontit përballë këtij koronavirusit apo COVID-19, cilin e kanë emërtuar shkencëtarët dhe dietarët e mjekësisë. Mirë po duhet ta dimë se ne krahas masave preventive dhe parandaluese, të njëjtën kohë besimi jon i fortë madhin Allah atij qof shumë fal, neve na motivon edhe na jep shpresë. Prandaj si zakonisht xhamati jemi i dashur, popull
shqiptar, besimtar, cilën çdo xhumo ja u kam rikujtu, edhe sot në këtë xhumo në të cilën ne nuk mundëm ta falim, për shkak rrethonave të cilën gjendet bota mbar, ju bëj me dije dhe ju rikujtoj me fjalën e Allahut në surën Ali Imran në ajetin 139 ku thot Allahu wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Mos u shqetësohuni dhe mos u dobësohuni se jeni më të lartit in kuntum mu'minin, nëse jeni besimtar. Elus Allahun e madhnum me emrat e tij të bekuar, me cilësitë e tij të larta dhe të përsosura në plotëni, që këtë gjendje të na përmirësoj, që këtë gjendje të na largoj, që të na rikthej në të bukurin normalitet, të i kthej xhamatit në për xhamia, të i kthej hoxhallarët në për hutbet dhe minberet e tij. A e dini vllazër dhe motra sa e rëndë është kjo kur sot e 21 ditë nuk mohet as një umre në Çabën e bekuar. A e dini sa e rëndë dhe sa e vështirë për besimtarin është kur sot 2 javë jam të mbyllura xhamiat në 4 anë e botës. Kjo me plot kuptimin e fjalës, ai që ka mendje e mendon, ai që ka zemër e logjikon, ai që ka shpirt dhe me plot kuptimin e fjalës e ka dert, e ka preokupim këtë situatë çfarë gjendem, ne duhet mos ta marrim do të thotë këtë çështje shumë të nëpërkëmbur edhe thuti që asgjë nuk ka ndodhur, por kjo ka ardhur thjesht çush ka thonë i madhi Zot me Kur'an, kul huwa min indi anfusikum, thuaj o Muhammed, kjo çka ju ngjau juve është për shkak gjunave të juja, për shkak tiranive dhe zullumeve të juja, për shkak gjakderdhjes së pafajshme me qindra mijë njerëz të pafajshëm, sot vriten, sot njerëzit vdesin nga uria, sot nuk i mbyt vetëm koronavirusi, por numri i cilët vdesin dhe pallafaqohen me vdekje në mënyrë të padrejtë është edhe uria, edhe shumë zullume dhe tirania të natyrave të ndryshme të cilat janë prezente në shoqëritë njerëzore. Prandaj sot shoqëria njerëzore është futur në një globalizëm e refleksioni këtij globalizmi pa fije dyshimi është edhe karantimi komplet i shoqërisë njerëzore, që sot një pjesë e madhe e njerëzisë tonë më shumë është duke i shqetësu, madje është duke i prekupu, madje ndoshta është duke i inkuraju këta njerëz, do të thot izolimi i tyre dhe pasiviteti i tyre në për vendbanimet e tyre. Mirë po njerëz, çush na mëson Zoti i Madh me Kur'an, istainu bis sabri was sala, kërkoni ndihmën e Allahut me sabër dhe namaz. Inna Allaha ma'as sabirin. Vërtet Allahu është me sabërlit. Nuk ka çmim tjetër, nuk ka rrugëtim tjetër përveç se duhet ta mendojmë seriozisht dhe sinqerisht që në këtë situatë dhe në këto momente edhe këto rrethona kaq të ndjeshme, kaq të rënda për shpirtin ton, për zemrën ton, madje shumë njerëz janë në panik të madhe, ju bëj me dije se neve duhet ta kemi të qartë, e kemi Allahun. Allahu është ai i cili nuk jep dorë, Allahu është ai i cili nuk na harron. Wa ma kana rabbuka nasiya. Zoti yt o Muhammed nuk e harron robën e vet. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Vërtet Allahu nuk e ndryshon gjendjen e juaj pa e ndryshuar ju, pra gjendjen e shpirtit juaj, gjendjen e zemrave të juaja, gjendjen e mendjeve të juaja. Prandaj popull dhe njerëz, kur më shumë nuk kemi pas kohë se sa sot, kur jemi duke qëndruar në shtëpia tona, kur jemi të izoluar në për vendbanimet tona, duke e kërkuar ndihmën e Allahut, duke e fal namazin, edhe të vim të gjithë të mendojmë seriozisht dhe sinqerisht se ku kemi gabu, se ku kemi rrshqit, ku kemi lejthit. Prandaj edhe duke i marr masat preventive për të cilat obligohemi i madh dhe i vogël, edhe nuk ja shkalojmë dhe nuk i nënvlerësojmë në asnjë rrethon, por të njëjtën kohë nuk guxojmë të varfrojmë shpirtin ton, edhe ta lojmë të trubulluar mendjen ton, edhe runazat ta lojmë të trazuar shpirtin dhe zemrat tona. Prandaj nëpërmjet këtij ligjërimi para dyrëve të mbyllura të xhamisë, e cila është shumë e rëndë për çdo besimtar, për çdo haxhi, për çdo xhamatli, e në veçanti për çdo imam dhe për çdo muezin, i cili sot nuk ka mundësi të falet në xhamia, sot nuk ka mundësi të ndëgjohet hutbeja, mirë po do ta falëm namazin e drekës në për vendbanimet tona, por të njëjtën kohë do të përçojmë fjalime sa janë emocionale, të njëjtën kohë do të jenë përmbajtësore, të cilat në vazhdimsi i thrasin popullin në unitet, në bashkim dhe në bereqetin dhe ndryshi.
për të mirë, Allahu na e ka besu neve. Prandaj nëse Allahu i madh sheh te ne se na jemi të interesuar për ta përmirësuar gjendjen, jemi të interesuar për ta falë njëri tjetrin, jemi të interesuar për ta pajtuar popullin ton, jemi të interesuar për ta riaktivizuar imanin ton i cili ka filluar të jetë i dop në zemra dhe mendjet tona, jam i bindur se Allahu dhul xhelal do ta fuqizoj këtë iman, do ta kthjelloj këtë mendjen ton, do ta qetësoj këtë shpirt të trazuar dhe do t'i kthehemi normalitetit për të cilin pastaj do t'ja kemi dim vlerën edhe xhamis, edhe punës, edhe shoqërisë, edhe muhabetit, edhe do të lojmë anash, edhe do të bojkotojmë çdo mendim të keq, çdo smir dhe çdo urrëtie e cila vërtet del nga shpirti i trazuar i cili nuk është në gjendje ta kontrollojë edhe të menaxhoj situatën në formë dhe mënyrën më të mirë të mundshme. Shoqëria është sikur ania e lëviz besnikria dhe e fundos tradhtia. Sot nuk kemi nevojë për tu përçar, sot nuk kemi nevojë për të hapë një mejdan të ri, sepse jemi në pandemi, e pandemia kërkon unitet. Nëse dojmë të largojmë këtë situatë prej neve, edhe ta kërkojmë ndihmën e Allahut dhe të fitojmë garanci dhe stabilitet në shëndetin ton, në të ardhmen e ndritur të beve dhe bijave tona, më shumë se kur më herë më parë, sot kemi nevojë që të imunizohemi me unitet, që të imunizohemi të nderuarit e mi, me të kthyrit ton sinqert dhe të serioz karshi dhe përballë Allahut te baraka wa taala. Pra lutuni tek Allahu, kujdesuni për të varfrit e juaj, kujdesuni për të dobtit e juaj, kujdesuni për vobektit e juaj, kujdesuni për fëmijët e juaj, kujdesuni për ata cilët nuk kanë, sepse fitorët dhe sukseset e ummetit pejgamberit alayhis salam janë në durt e atyre cilët nuk kanë, se ata lutën, ata kërkojnë ndihmën e Allahut, kur ata lutën për ne, vije si rezultat i kujdeses tonë ndaj tyre. Prandaj sot të gjithë jemi të dopt, sot të gjithë kemi nevojë për ndihmën e Allahut, për lutjet e tij dhe në asnjë rrethon mos t'i anashkalojmë veprat e imanit dhe të besimit ton, sepse vetëm me besim, vetëm me dashamirësi ne do ta fitojmë të bukurin garanci që do ta kalojmë këtë ngushticë kaq të madhe në të cilën gjendet sot njerëzimi, por jam i bindur se me lejen dhe ndihmën e Allahut do të gjendet rruga dhe do të gjendet ilaçi, sa ai i cili na ka sprovu nuk e ka zbrit, nuk ka leju madje të bjerë në tokë as kjo smundje pa qenë afër saj edhe ilaçi. Prandaj për këtë jam i bindur e neve na vyn që t'i lutemi Allahut edhe të pendohemi sinqerisht dhe seriozisht që shkencëtar dhe njerëz të mendjes së ndritur ta zbulojnë edhe ta tejkalojnë formën dhe mënyrën më të mirë të mundshme. Pres nga të gjithë, i madh dhe i vogël, plak i ri, gru dhe fëmijë, që t'i lutemi Allahut sepse gjendemi shumë pak ditë para muajit shenjtë të Ramazanit dhe mos na gjej kjo situatë dhe këto rrethana të ngujuar dhe të izoluar për ta presur muajin e shenjtë të Ramazanit, muajin e Kur'anit, muajin e humanitetit, muajin e bereqetit, muajin e taravive, muajin e adhurimit, muajin e ibadetit në për xhamia tona, në për normalitetet tona. Andaj ju lutem shtoni kapacitetin e veprave tuaja të mira dhe imunizohuni me iman, me besim, me dashamirësi për cilin ja kemi bërë gjeneratave të cilat vinë, mos të bijmë në pasivitet, mos lejojmë që streset e natyrave të ndryshme ta ngarkojnë mendjen tonë edhe në njëjtën kohë ta lirojmë barrën e kësaj shoqënie nga problemet shpesh herë ineksistente, nuk do duhet ato të ekzistonin në terrenin ton, po ja për fat se çfarë gjendje sot gjendemi, kur ne më së shumti kemi nevojë që ta gjejmë veten tonë, ta gjejmë arsyeën edhe të njëjtën kohë me një bashkëpunim, me një menaxhim të drejtë, të plot, do të arrijmë sukseset e mëdhërisë së Allahut, për të cilat Allahu te baraka u taala gjithmonë me ndihmën e tij, me kujdesin e tij është pranesh, por ne këto kushte në çfarë sot gjendet bota mbar e meriton që të arrimi faljen e Allahut edhe të njëjtën kohë të përgatitemi që ta pranojmë mëshirën edhe suksesin e Allahut, i cili është duke u shëtit në për vendet tona, në për ambientet tona, por nuk zbret në mjediset kur sot
ka elemente të shirkut, të mosbesimit, të kufrit, të ignorancës, të pabesisë, të immoralitetit, të tradhtisë. Prandaj secili prej nesh shpesh herë ndoshta gjendet në situata të palakmueshme, ndoshta imanin e ka të dopt, mirë po pas asoj vepre të keqe ta bëj një vepër të mirë, në mënyrë që veprën e keqe ta shlyej me veprën e mirë, fjalën e keqe ta mbuloj me fjalën e mirë, edhe ta zhduk, edhe t'i largojmë të gjitha urrejtjet tona nga zemrat tona, se kështu Zoti na ka porosit, kështu Zoti na ka premtu, kështu të partë e besimtarëve kanë punu edhe kanë lënë gjurmë të pashlyer në të cilën sot krenohet bota mbar, në veçanti besimtarët musliman. Mirë po në asnjë rrethon suksesi i tyre nuk ka qenë i izoluar apo i distancuar prej sabrit dhe prej angazhimit tyne. Allahu Dhul Xhelal ata i paguf me xhenetet e larta tek Allahu i madhnuar, edhe neve na mundsoft që së shpejti formë dhe mënyrën më të mirë të mundshme pa pasoja. Ja Rabbi, po të lutna në dyert e xhamijave të mbyllura, por jam i bindur se dyert e rahmetit tën nuk mbyllen në asnjë rrethon. Prandaj nëse toka jon është izoluar, qielli është i çliruar, dhe ne të lutem dhe i drejtojmë duart të tona drejt madhërisë tënde, drejt qiellit të kaltër. I lutem o Allah jon i madh, që të na ndryshosh gjendjen tonë, që të na përmirësosh këtë situatë edhe të na kthesh në të bukurin normalitet, mënyrë që ta synojmë të bukurin xhennet, takimin me ty, me pejgambert e tu, me shahidat dhe mbar njerëzit e mirë, të cilët jetuan edhe punuan dhe besuan në atë që punuan dhe në atë që thirrën, madje shumë prej tyre edhe flijuan, edhe ti i nderove dhe i gradove me të mirat e tua në natën e varrit, në ditën e kiametit, të gjithë të bashku të dalëm dhe të presëm prej mirësive të tua të panumërta, cilat i ke premtu pejgamberit tën, dhe na i kemi nxon besë pejgamberit tën sallallahu alaihi wasallam, dhe i besojmë gjithë pejgamberëve dhe gjitha librave të shenjta dhe gjitha kushteve të imanit, khajrihi wa sharrihi min Allah, hajri dhe sherri prej Allahut. Allahut nuk i mvishet e keqja dhe sherrin asnjë rrethon, por jam i bindun se në mesin e të keqes, në mesin e sherrit dhe zararit do të bihet hajri dhe do të kapërcemi formën dhe mënyrën më të mirë të mundshme. Prandaj të dashurit e mi, vëllezër dhe motra, pendohuni, bashkohuni dhe të njëjtën kohë mos i çoni mrapa, sepse ardhmja juaj gjendet përpara. Aja e cila ka ndodh nuk ka pas çare pa na ndodh, dhe aja e cila do të na vije s'ka çare pa na ardh, por ne e kemi mundësinë që ta ndihmojmë vetveten tonë edhe të njëjtën kohë kur ne fillojmë dhe insistojmë në ndihmën dhe rahmetin e Allahut, padyshim se Allahun e kemi para, ndihmën e tij, mëshirën e tij, shërimin e tij, ai është i vetmi shërues. Pa lejen e tij, madje as gjethi prej degës nuk bjen në tokë. Jam i bindun edhe fuqimisht kërkoj prej të gjithëve që ta shtojmë bindjen tonë, ta shtojmë imanin tonë, duke lexuar fjalët e tij, duke i përqendruar vëmendjet tona në ajetet e Kuranit të tij, edhe duke punuar me hadithet e pejgamberit të tij alayhi salatu wassalam, edhe duke shtuar rahmetin mes nesh, edhe të njëjtën kohë duke e largu një herë për gjithmonë dhe duke çrrenuar një herë për gjithmonë armiqësitë dhe të gjitha urrejtjet të cilat nuk na çojnë përpara, por ato neve na lajnë mrapa, edhe shpesh herë do ta paguajmë çmimin e tyre në këtë botë para se me shku në botën e përjetësisë. Prandaj kur më shumë edhe kur më lehtë edhe kur më mirë edhe kur më shumë kohë nuk kemi pas sesa në këtë karantizim të këtë botës mbar, që t'ju kthehemi Allahut edhe sinqerisht dhe seriozisht të gjejmë mënyrë dhe forma për ta të i kalu. Dua ta përfundoj me fjalën e pejgamberit alayhi salatu wassalam, i cili na mësoi, na udhëzoi, na drejtoi dhe kërkoi prej neve që të jemi të fortë dhe stoik. Më i miri prej njerëzve tek Allahu është ai i cili
është më dobi prurësi për vetë ata. Pra ai i cili kujdeset për hallet e tyne, edhe sot i përgëzoj në këtë ditë bekuar, edhe pse nuk falet namazi xumos, por kjo ditë e madhe për ne, kjo është ditë e veçantë për ne, kjo është ditë e shënuar në kalendarin e zemrave tona, edhe juridikisht, edhe emocionalisht, edhe shpirtërisht, është ditë e veçantë për ne, pra ju bëj me dije edhe të njëjtën kohë lutem edhe i motivoj gjithë ata të cilët kujdesen për jetimat, kujdesen për njerëz të cilët nuk kanë, të gjithë sot jemi në një situatë ku presim, do të thotë, një humanizëm, edhe presim një dashamirësi më të madhe, andaj gjithë ata të cilët prej mantil të vbardhëve, prej organeve të rendit, qofshin polici apo ushtri apo zjarr fiks, apo qofshin ata të cilët punojnë edhe sigurojnë kafshatën e Bukës, apo ata të cilët janë ballë për ballë, siç janë mantil të bardhë, ballë për ballë me këtë virusin i cili vërtet është duke u shpërndarë me përmasa jashtëzakonshme, por jam i bindur se Allahu do të instalojë në durët e tyre dhe në mendjet e tyre suksesin, shëndetin, edhe të njëjtën kohë që të na mbroj Allahu, fa inna Allaha khairun hafidha, vërtet Allahu është më i miri mbrojtës, i cili nuk na harron, edhe kujdesi i tij është 24 orë me ne. Faleminderit shumë vëmendje, e lut Allahun e madh që herën tjetër të gjindem në këtë kohë në mimber duke e këndu hutben edhe duke e kry obligimin së bashku me qindra mijë besimtarë edhe miliona, miliarda musliman që gjindën në përbot, edhe me plot kuptimin e fjalës, nuk ka sot besimtar i ri apo i vjetër, gru apo fëmijë, e që e din vlerën kësaj dite dhe këtij momentit, e që nuk është i përlotur edhe me vaj në buzë, edhe mirë po gjithmonë i bindun se një ditë të afërt do të jemi të gjithë në këtë kohë në xhami. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ila yawmiddin.